Kjo hart tregon vendodhjen e ndihmës mjekësore dhe shërbimeve të tjera ndihmëse për ditën e diel kur në Tiranë do të ndodhet për vizitë Papa Francesku. Në shërbim të shqiptarve dhe pelegrinëve do të jenë në dispozicion 15 ambulanca, 6 prej të cilave vetëm pranë sheshit Nën Tereza. Po ashtu përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit do të vendosen stafe mjekësore me çadra dhe vullnetar të lëvizshëm. Përgjatë bulevardit do të vendosen edhe 6 pika ujë ku pjesëmarrësit në meshën e atit të shenjt mund të shuajnë etjen. Për të garantuar sigurinë e të gjitha aktiviteteve, policia e shtetit ditën e diel do të angazhojë 2500 forca policie, të cilët do të vendosen në bazë të një plani të detajuar masash. Një plan i tillë është hartuar edhe për kufizimin e lëvizjes në kryeqytet, e cila do të fillojë nga ora 20:30 e datës 20 shtator dhe deri në orën 19 të datës 21 shtator për sheshin Nën Tereza. Lëvizja do të jetë kufizuar në rrugët Skerdilaj dhe Lagami dhe Abdyl Frashëri gjithashtu. Nga ora 6 e datës 21 shtator, do të mbydhet qarkullimi në të gjitha rrugë kalimet që të çojnë drejt sheshit Nën Tereza, bulevardit Dëshmorët e Kombit dhe sheshit Skënderbej. Ndërsa nga ora 12 e datës 20 shtator, deri në orën 20 të datës 21 shtator, do të ndalohet parkimi në këto rrugë, bulevardin Dëshmorët e Kombit, bulevardi Zogu i Parë, bulevardi Jeanne d'Arc, bulevardi Gjergj Fishta, rruga Durrësit nga mbikalimi i Kamzës, sheshi Shqiponia, sheshi Skënderbej, rruga Elbasanit, rruga e Kavajës dhe rruga Muhamet Gjolesha. Gjithashtu plani masave preko rrugët Ibrahim Rugova, rrugën e Dibrës dhe aksin Urnaza e Re, sheshi Shqiponia, ura e Shkollës Teknologjike, rruga e Kavajës. Ndërkaq plani masave përcakton edhe vend parkimet e mjeteve që do të sjellin pelegrinët, kushtu ata që vinë nga veriu do të ndalojnë pranë 21 dhjetorit, nga ku më pas do të parkojnë në Urnazën e Re. Mjetet nga jugu do të qarkullojnë nga rruga e vjetër, Tiranë-Elbasan, do të zbresin pasagerët tek 21 dhjetori e do të parkojnë në Urnazën e Re. Autobuzet nga Juglindja do të kalojnë në Urnazën e Madhe dhe pasagerët do të zbresin pranë kofshit zoologjik. Pas orës 8 nuk do të lejohet asnjë autobus që të hyjë në Tiranë. Komiteti organizativ i vizitës së Papës këshillon të gjithë qytetarët që do të marrin pjesë në ceremoni që të jenë të pranishëm në sheshin Nën Tereza para orës 9 dhe të ndjekën disa këshilla. Kështu pelegrinët duhet të evitojnë veshjet e rënda, të mos marrin me vete bagazhe dhe sende të forta të dyshimta. Në të gjithë perimetrin e sheshit Nën Tereza do të jenë 27 pika kontrolli.